Për fat të keq, drejtësia është ndërruar në një lloj mirazhi të cilin e shohim, por nuk e mbërrim dot. Në atë rast kur e mbërrim, nuk e prekim dot. Ne e dim, është aty, sepse dëgjojmë gjithë ditën të flitet për të, por mbi zotëron ajo ndjenja që për të tjerët ka drejtësi, ndërsa për ne jo. Që në mëngjes sot qyteti I Durrësit nuk ka ujë të pishëm. E uji do t'i mungojë gjatë gjithë ditës. Duke ditur edhe problemet që I krijohen ndërmarrjes së ujësjellës kanalizimeve të Durrësit nga ndërprerja qoftë edhe një ditë vetëm me ujë, qytetarët edhe për një ose dy ditët në vijim do të përballen me ujin që herë nuk vjen e herë vjen pa orar. E gjitha kjo sepse operatori I shpërndarjes së energjisë elektrike ka planifikuar mirëmbajtjen e linjave në stacionin e pompimit në Fushkuqe. Duket se operatori I shpërndarjes së energjisë elektrike me një lajmërim të thjeshtë që në fakt ia la ndërmarrjes së ujësjellës kanalizimeve ta bënte, la gjithë qytetin pa ujë. E me një lajmërim të cilin nuk e bëri as vetë, duket se ajo ndërmarrje del pa u lagur. Mes qytetarëve dhe operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike ka një kontratë, barra fillestare e së cilës rëndon mbi ndërmarrjen, e cila duhet të ofrojë shërbimin e premtuar. Kur premtim rrjedh edhe nga kontrata e madhe që njerëzit kanë me shtetin, përmes së cilës njerëzit mbajnë shtetin në këmbë që ai të shërbejë atyre. Nuk është e nevojshme të citohet ky apo ai nën I kontratës mes operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike dhe konsumatorëve, që të dihen të drejtat apo përgjegjësitë e secilit. Detyrimi rëndon fillimisht mbi operatorin. Ndërkohë, operatori I shpërndarjes së energjisë elektrike vepron krejt ndryshe kur konsumatori nuk I përgjigjet detyrimeve të veta. Raporti nuk është as pak I drejtë. Nga njëra anë lumi kalohet me një lajmërim të thjeshtë, ndërsa nga ana tjetër konsumatori dërgohet edhe në burg për debi 5000 lekë.